Përshëndetje, do vijojmë sot me përgatitje për maturën shtetërore, numër 9, tematika matja, vektorët. Njohuritë për realizimin e kompetencave matematikore, rezultatet e të nxënit për realizimin e kompetencave matematikore. Mbledhja dhe zbritja e vektorëve, nxënësi zbaton mbledhjen dhe zbritjen e vektorëve. Shumëzimi i vektorëve me një numër, nxënësi shumëzon vektorët me një numër. Paraqitja e vektorit gjeometrikisht dhe nën shtyllë me anë të koordinatave. Nxënësi bën paraqitjen gjeometrikisht të vektorit, si dhe paraqitjen me shtyllë me anë të koordinatave. Vektorët me dy koordinata. Nxënësi përdor vektorët me dy koordinata. Paraqitja algjebrike e mbledhjes së vektorëve, si dhe shumëzimi të vektorit me një numër. Nxënësi paraqet në mënyrë algjebrike mbledhjen e vektorëve, si dhe shumëzimin e vektorit me një numër. Mallësitë që karakterizohen vetëm me një numër quhen mallësi skalare ose skalar, ndërsa mallësitë që karakterizohen me numër, me drejtim dhe me ka quhen mallësi vektoriale ose shkurt vektor. Gjeometrikisht, çdo mallësi vektoriale mund të paraqitet me një segment të orientuar, i cili ka gjatësinë, drejtimin, pikën e fillimit të origjinës dhe pikën e mbarimit. Elementet e vektorit. Vija e drejtë tregon drejtimin e vektorit. Drejtësia në cilën vektori shtrihet tregon drejtimin e vektorit. Gjatësia e vijës tregon vlerën. Gjatësia e segmentit është sa gjatësia e vektorit. Maja e shigjetës tregon kahun, ndërsa pika A tregon pikën e zbatimit. Vektor quhet segmenti orientuar. Ai zakonisht përkufizohet si segment skajet e të cilit merren si dy sherë nditur të pikave dhe quhet segmenti orientuar. Shënohet me AB me shigjet sipër. Mallësitë vektoriale paraqitet me një shigjet mbi shkronjën përkatëse, ose duke theksuar më shumë mallësinë vektoriale. Vektorët janë mallësi që karakterizohen me një numër skalar, me drejtim dhe me kahun e caktuar. Mallësitë si gjatësia, syprina, vëllimi, pesha, masa, temperatura, dendësia, puna, energjia e të tjerë, karakterizohen vetëm me një numër, i cili shpreh raportin ndërmjet mallësisë dhe njësisë për matjen e saj. Mirë po ekzistojnë edhe mallësi të tjera, si për shembull forca, shpejtësia, nxitimi e tjerë, të cilat përveç numrit karakterizohen dhe me drejtimin dhe kahun. Vektori dhe drejtimi i tij. Atëherë, nëse ne marrim vektorin A dhe vektorin B, do të themi që këto dy vektor kanë drejtim të njëjtë, në qoftë se marr një drejtës që bashkon origjinat e tyre, dhe këto të dy ndodhen nga një të anë e gjysmën planit që cakton drejtësa. Në këtë rast, ne themi që vektori A ka drejtim të njëjtë me vektorin B. Në rastin tjetër, kur unë marrë dhe bashkoj origjinat e dy vektorve me një drejtës, vërej që vektori A dhe vektori B janë në gjysmën planet të ndryshme që cakton drejtësa. Në këtë rast, them që vektorët janë me drejtim të kundërt. Mallësitë skalare kanë vetëm vlerë numerike, por jo drejtim, prandaj ato quhen ndryshe dhe mallësi numerike. Vektori ka mallësi dhe drejtim. Vektorët mund të shprehen me disa mënyra. Mënyra e parë, me anë të një figure. Mënyra e dytë, duke përdorur shkronja me shigjet sipër, si për shembull A e vogël ose AB me shenjën e vektorit sipër. Vektori nga pika A në pikën B në këtë rast. 3, duke i dhënë koordinatat në kolon. Vektor në kolon, për shembull vektori A i ka koordinata 3, minus 2. Ky paraqet zhvendosjen paralele me 3 njësi djathtas dhe 2 njësi poshtë. Numri i parë në një vektor kolon quhet komponentja x, apo abscisa, edhe numri i dytë quhet komponentja y, apo ordinata. Vektorët mund t'i mblidhni duke vepruar me komponentët e tyre. Këtu kemi një vektor A të zbërthyer sipas boshteve koordinativ. AX është përbërja e vektorit A sipas boshtit OX dhe AY është përbërësia e vektorit A sipas boshtit të Y-ave. Vektor quhet segmenti në të cilin njëri prej skajeve merret si origjinë, filles A-ja dhe tjetri si ekstremitet ose mbarese. Vektori me filles në A dhe me mbarese në B paraqitet gjeometrikisht me anën e një shigjete dhe shënohet AB me shenjën e vektorit sipër. Kjo është paraqitja gjeometrike e vektorit AB. Vektorët zakonisht shkruhen me një shkronjë të vetme, për shembull vektori A, vektori B e tjerë. Gjatësia e vektorit A quhet gjatësia e segmentit të tij dhe shënohet moduli i A-s ose gjatësia e vektorit A. Në rastin kur fillesa dhe mbaresa e vektorit përputhen, atëherë vektori do quhet vektori 0. Zbërtimi i vektorit sipas boshteve koordinativ. Kur ne kemi një vektor me koordinata 3 -2,
E shkruajmë ndryshe a i barabart me 3i minus 2jo. E zbërthejmë si pas vektorve njësi të boshteve koordinativ. Vektor të barabart. Dy vektor quen të barabart në qovë se kanë gjatësi të barabart dhe drejtim të njojt. Vektor të kundërt. Dy vektor do quen të kundërt në qovë se kanë gjatësi të barabart dhe drejtim të kundërt. Vektori minus b ka të njëjtën gjatësi me vektorin b, por ka drejtim të kundërt me të. Koordinatat e vektorit. Në qovë se pika A, që ishte origina e vektorit, i ka koordinatat x1, y1 dhe pika B i ka koordinatat x2, y2, ekstremiteti, atër koordinatat e vektorit a B gjenden duke zbritur nga koordinatat e ekstremitetit, koordinatat e originës. Këtu duhet shenja e vektorit. x2 minus x1, y2 minus y1. Ose ndryshe, x2 minus x1 her vektorin i plus y2 minus y1 her vektorin jo. Gjatësia e vektorit a bo gjëndet rënja katrore x2 minus x1 në katror plus y2 minus y1 në katror. Marim një ushtrim, jepet vektori më 1, më 2 me koordinata 3, minus 2 dhe koordinatat e pikës më 1, minus 2, 1 të gjenden koordinatat e pikës më 2. Do mbështetem pikërisht tek formula për gjetjen e koordinatave të vektorit. Ne thamë që vektori më 1, më 2 do t'i kishte koordinatat x i më 2-shit minus x i më 1-shit, y i më 2-shit minus y i më 1-shit. Më 1, më 2-shit i kishte koordinata 3, minus 2. Pika më 2 nuk i njofim koordinatat, i shënojmë si që janë x më 2, y më 2. Minusat janë të formulës dhe zëvëndsojmë koordinatat e pikës më 1, x i minus 2 dhe y i më 1-shit 1-sh. Atëherë, ne thamë që dy vektori janë të barabart kur kanë koordinatat të barabarta. 3-shi do jeti barabart me x më 2 plus 2 dhe minus 2-shi do jeti barabart y më 2 minus 1. Nga ekuacioni par x i më 2-shit, del 3 minus 2 i barabart me 1, y i më 2-shit do dali minus 2 plus 1 i barabart me minus 1. Pra unë do thëmë që pika më 2 i pas ka koordinatat 1 minus 1. Edhe këtu po ta vizetojmë, vektori më 1 më 2 ishte 3 njësi djathtas, 2 njësi poshtë. Më 1 më 2-shi ishte kjo pik dhe vërtet vërejmë që ka dal pika më 2 me koordinata 1 minus 1. Gjatësia e vektorit, si që thamë, në rast se kemi koordinatat e originës dhe ekstremitetit, është e barabart me rënjën katrore x2 minus x1 në katror plus y2 minus y1 në katror. Zakonisht, tek mbledhja e vektorve, a plus b është e barabart me b plus a. Pra, shuma e vektorit a me vektorin b është e barabart me shumën e vektorit b me vektorin a, pra mbledhja e vektorve gëzon vetinë e ndërrimit, ndërsa ndryshesa e tyre nuk e gëzon vetinë e ndërrimit, pra vektori a minus vektorin b është e ndryshme nga vektori b minus vektorin a. Mbledhja e vektorve bëhet duke mbledhur koordinatat e tyre përkatëse. Mbledhen x-et me x-et, y-et me y-et, pra vektori a plus vektorin b. Në rast se vektori A jepet x1, y1 dhe vektori B x2, y2, atër vektori shumë, vektori A plus vektorin B, do jeti barabart me x1 plus x2, y1 plus y2. Marim një shembul. Marim vektorin A me koordinata 2, 1, ky jeshile, dhe vektorin B me koordinata 1, 4, 1, 4. Zhvendosim një njësi djathtas dhe 4 njësi lartë. Atëherë, vërejmë që ka ardhur ke 3 pesa, 2 plus 1, 3, 1 plus 4, 5. Zbritja e vektorve. Shuma e vektorit A me të kundërtin e vektorit B shënohet ndryshe A minus B dhe quhet ndryshes e vektorit A me vektorin B. Vektori A minus vektorin B është i barabart me x1, y1 minus x2, y2, e barabart me x1 minus x2, y1 minus y2. Atër, kishim vektorin A me koordinata 2, 1, dhe vektori B me koordinata 1, 4, 2 minus 1, 1, 1 minus 4, minus 3. Atër, ne do kemi pikërisht diferencën e tyre, vektorin 1, minus 3. Sepse fillimisht unë do ndërtoj të kundërtin e bës, që do jetë këtu, edhe do dali diferenca.
Shumëzimi i vektorëve me një numër. Atëherë, në rast se vektori shumëzohet me një numër, numri do shumëzoj secili nga koordinatat e vektorit. Koher x1, koher y1. Për shembull, vektori 3a është paralel me vektorin a, por është 3 herë më i gjatë se sa ai. Atëherë 3a do ishte i barabartë me 3, që shumëzon 2, 1. 3 herë 2, 6, 3 herë 1, 3. Do kishim vektorin me koordinata 6, 3. Në qoftë se vektori AB është prodhim i BC-s me një numër të ndryshëm nga 0, atëherë pikat AB dhe C shtrihen në një drejtës dhe ndryshe themi janë kolinare. Në këtë rast ne themi AB e barabartë me K her BC. Hapat e zgjidhjes së problemeve me vektor. Vendosni nëse duhet përdorur një diagram apo algjebra e vektorëve. Për të arritur të përgjigjet, gjeni vektorët ose komponentët e kërkuara. Atëherë, kryeni llogaritë dhe vizatoni vektorët. Kemi vektorin u me koordinata vektorin u 1 e 3 që shumëzon 2 minus 6. Kujtojmë që kur shumëzoj një skalar me një vektor, atëherë skalari do shumëzoj të dy koordinatat e vektorit. 1 e 3 shumëzim për 9 dhe 1 e 3 shumëzim për minus 6 që do dali përkatësisht koordinatat e ti 3 dhe minus 2. Atëherë, për të ndërtuar këtë vektor, mund të nisem nga një pikë çfarëdo e planit koordinativ dhe heci 3 njësi djathtas dhe 2 njësi poshtë, ose duke u nisur nga qendra e sistemit kundrejt koordinativ, x-in e marë 3 dhe y-in do të marë minus 2. Atëherë, vërejmë që vektori i ndërtuar në figurë është pikërisht vektori u i kërkuar. Vektori v është i barabart me 5 që shumëzon minus 2, 3, minus 3 që shumëzon minus 1, 5. 5 shumëzim për minus 2 bëjnë minus 10, 5 shumëzim për 3, 15, minus 3 her minus 1 që bëjnë minus 3, dhe minus 3 her 5 që bëjnë 15. Vazhdojmë minus 10 minus minus 3 që do bëjnë minus 10 plus 3 minus 7, dhe 15 minus 15 që do bëjnë 0. Atëherë, koordinatat e këtij vektori janë minus 7, 0. Nisem nga origjina dhe do ta marr x-in të barabart me minus 7. Y-i është 0, kështu që vektori im do jetë pikërisht vektori që po ndërtoj. Gjithashtu, do keni parasysh se si paraqiten gjeometrikisht këto vektor. Këtu në sfond i kemi jo të marrë nga qendra e sistemit kundrejt koordinativ, po i kemi të marrë në një rjet koordinativ. Pam paraqitje në shtyllë të vektorve, shumëzimin e vektorit me një numër, mbledhjen dhe zbritjen e vektorve. OACB është një paralelogram, ku OA-ja është e barabart me vektorin A dhe OB-ja me vektorin B. Pika D është e tillë që AC është e barabart me CD. Pika N e ndan AB-n në raportin 2 me 1. Shkruaj vektorin ON, këtë vektorin këtu, me anë të termave A dhe B. Ndërtojmë figurën, shënojmë vektorin AB, marrim në konsiderat vektorin ON. Atëherë me qenë se pika N e ndan te AB-n në raportin 2 me 1, ne do kemi që vektori AN për mbi vektorin NB do jetë sa raporti i dyshit me njëshin. AB-ja, vektori AB, është i barabart me OB minus OA. Vektori AB nga ana tjetër do dali B minus A, sepse OB-ja është B dhe OA-ja është A, pra vektori AB qen nga B minus A. Shikojmë, vektori ON shprehet si shumë e vektorit OA plus AN nga njëra anë, dhe nga ana tjetër ON-ja që nga OB plus BN. Vektori OA ishte A, vektori AN do jetë 2 të tretat e vektorit B minus A, se do jetë 2 të tretat e vektorit AB. Po të bëjmë veprime, do kemi A plus 2 të tretat B minus 2 të tretat A dhe do kemi që vektori O në që nga 1 e tret A plus 2 të tretat B. Nga ana tjetër, O nëja ishte e barabart me O B
plus bn. Oboja ishte b, bn-ja do jetë 1 treta tani e a minus b-s, sepse kemi me drejtim të kundërt. Atër do kemi b plus 1 tret a minus 1 tret b, vektori o në del 2 të tretat b plus 1 të tretën a. Mbledhim anë për anë dy barazimet, do kishim o në plus o në 2 o në, baras me 1 tret a plus 1 tret a plus 2 të tretat b plus 2 të tretat b, që do mjepte 2 të tretat a plus 4 të tretat b. Shumëzoj të dy anët me 3 që të më zhduket e mëruesi. Atëre, 3 herë 2 o në baras me 6 o në, kjo 3 me 3 do thjeshtohet mbetet 2a, 3 me 3 do thjeshtohet mbetet plus 4b. Kemi 6 o në e barabart me 2a plus 4b. Pjestoj të dy anët me 6, 6 të thjeshtohen dhe do kemi o në e barabart me 2 të 6 a plus 4 të 6 b, ose e barabart me 1 të tretën a plus 2 të tretën b. Shikojmë kërkesën tjetër. Provo që pikat O, N, O, N edhe D janë në një drejtës. Shikojmë zgjidhjen. Pikat O, N dhe D janë në vijë të drejtë në qoftë se vektori OD është paralel me vektorin ON. Atëherë, nga figura ne do kemi që vektori OD do jetë barabart me OA plus AD. Vektori OD që nga OA-ja ishte A, AD-ja, po të shikojmë dele barabart me 2B, sepse ne thamë që pika D është marrë në një vënd të tilë që dy vektorët ishin të barabart. Atëherë, marim dhe bëjmë raportin e vektorit OD me vektorin ON. OD-ja që nga A plus 2B. O në ne gjetëm nga mësipër, ishte 1 e 3 a plus 2 të tretat b. Shumë zoj, lartë e poshtë me 1 3 pa ndryshuar vlerën shprejes, pra do kemi 3 her a plus 2 b, 3 her 1 e 3 të as plus 3 her 2 të tretat e b, streshat thjeshtohen dhe do kemi 3 që shumë zon a plus 2 b për mbi a plus 2 b. A plus 2 b me a plus 2 b, thjeshtohen duke qenë se janë të ndryshme nga 0, pra ne kemi OD për mbi ON, dele barabart me 3 për mbi 1, nga ku del vektori OD që nga e barabart me 3 ON, del vektori OD paralel me vektorin ON, si përfundim pikat ON dhe D janë në vijë të drejtë. Me kaq e mbyllim dhe orën e sotme, miru pafshim. Në orët e ardhshme, për çdo paqartësi, komunikojmë si gjithmonë në adresat e më poshtme.